Agjencia e mbikëqyrjes policore ka bizulluar për 3 ditë shefin e krimeve në Devoll, Pashk, Syzion, për shkak se dyshohet se ka ushtruar dhunda një qytetari brenda ambienteve të komisariatit. Pezullimi i tij lidhet me hetimet për djegjen e dy mjeteve, njëra në pronësi të Deizi Arapit dhe mjeti tjetër i Marcel Buçit. Sipas këtij të fundit, mbrëmjen e së shtunës ai shoqëruar në polici për të marrë në pyetje për dy rastet. Arapi dhe Buçi kanë akuzuar njëri tjetrin për djegjen e mjeteve të tyre. I riu është shprehur se pasi ka shkuar në ambientet e komisariatit, ai është goditur me grushte nga shefi i krimeve Syziu në pjesë të ndryshme të trupit. Pa një lloj arsye, pa asnjë lloj shpjegimi, më ka marrë, më është ngritur, më ka goditur me grushta, më ka goditur me kokë, pa mundësi për ta ndaluar. Atje ishte një punonjës, shefi krimeve, shef Pashku. Më ka thyer në mes, më ka masakruar. Ka qenë një pirë, vinte era alkool, më shante me fjalë të pista. Nga ana tjetër, Syziu mohon akuza duke thënë se nuk janë të vërteta dhe se ka dëshmitar në zyrë që e vërtetojnë se ai nuk ka ushtruar dhunda i qytetarit. Tashmë pritën të përfundojnë hetimet e AMP-s për të zbardhur plotësisht ngjarjen. Gjatë marrjes së dëshmisë së Marcel Buçit në ambientet e jashtme të komisariatit, ishte edhe deputeti Bledion Albati, i cili është përmendur më herët edhe nga shtetësia Deizi Arapi, për të cilën ai dyshonte se qëndron pas djegjes së mjetit të saj.